Por mirësohen kushtet në spitalin e Laçit. Ditët e fundit, mendimin një shumë të akorduar nga Ministria e Jonë Shëndetësisë dhe një shoqate humanitare italiane, spitali dhe materniteti i Laçit kanë ndorruar pamje. Janë bërë instalime të reja elektrike, ujë me anë të disa pompave tashmë është pandorprerje. 5 milion lek janë harxuar për rekonstruksionin e maternitetit. Ndërsa një shoqatë romane i ka dhuruar maternitetit një eko të regjin ekologjike me vlerë $20.000. Këto ditë ka filluar dhe rekonstruksioni poliklinikës së qytetit ku do të harxohen 14 milion lek. Përveç përmirësimit të kushteve higjieno-sanitare, poliklinika e Laçit do të pajiset me mjete moderne mjekësore. Drejtori i shërbimit publik i Rrefit thotë se me këto hapa synojmë të përmirësohet ndjeshëm shërbimi mjekësor për qytetarët Kurbinës.